Si I lë të gjithë pa fjalë, bën tatuazh pseudonimin që I vendosi Donaldi në Big Brother VIP. Fifi është një ndër figurat më të njohura dhe padyshim që është një artiste shumë e njohur për publikun dhe mjaft e dashur për të gjithë. Por gjithashtu, Fifi u bë e famshme edhe në shtëpinë e Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke krijuar një afërmitet pothuajse me të gjithë banorët, ajo arriti të ishte në zemrat e tyre. Madje në shtëpinë e Big Brother VIP, ajo arriti të kishte edhe shoqëri mjaft të mirë, siç ishte edhe Donaldi. Ajo bëri një këngë diell të cilën e publikoi menjëherë pas daljes nga ky spektakël, por Donaldi ka qenë inspirues I këngës së saj, madje sa herë dëgjon e këndon bashkë me Fifin. Brenda në shtëpi Donaldi e ka thirrur Fifin filoqyl dhe këtë fjalë ajo e ka bërë tatuazh në trup, duke bërë një vlerësim goxha të madh për sa I përket aktorit dhe marrëdhënies që ata të dy krijuan me njëri-tjetrin. Nuk e dim se çfarë kuptimi ka kjo fjalë për Fifin, dhe cila është domethënia e kësaj fjale, por gjesti realisht është për të vlerësuar dhe mund të themi që ata të dy tashmë ka një raport goxha të mirë miqësor, për aq kohë sa Fifi I ka dedikuar Donaldit këtë tatuazh në trupin e saj.